M'ju falenderu ma s'pari sonte që ka ardhë këtu, edhe unë jem dalë në disa intervista, ti s'ke dalë hiç kurkun hiç, edhe ti s'del shpesh nëpër intervista, po kom qef live përmes emisionit tem, edhe bendit tem, edhe Santianës, me të kërku falje. A të më thonë mos ha? Po, po njeri na robota si na njerëzina, po ti e din, ti e din të vërtetën edhe... Ti e din se zemrën ta... Veç po du edhe një... I kuptoj, në krejt gazetat i kuptoj. Po, edhe në gjojnë në si momenti ata edhe ma ne... Punoj, pa, shi të bashkunu. Po, me bashkunu, bashkunojmë, edhe na jena pa dhe se njerës nuk e din, se edhe njerës të dhe mujnë me folë, nuk i din ato sene. I marrin pak ma ndryshe, kështu që... Na jemi të rrofshit, njerëz të rrofshit. Jo të rrofshit Dukagjinit, Santion se ti më nëshme kështë kuptu. Me marrë për vete, Ti e din që kemi kalu edhe qysh Qysh të kum respektu edhe jam rrit me ty, do me thonë kisha pas qef edhe live përmes këtij emisionit edhe Teutës, bashkëshortës Sinanit edhe Edonës, sa bukën e kum hongër prej durve Teutës edhe në Amerikë bashkë edhe do me thonë se kum da pi prindit, kështu që të falenderoj që e kom pjesë e jetës tem edhe kom qef me ta lexu një tekst. E kisha përshëndet ti bashkëpunon me krejt Sinan, po une kohën e fundit kum bashkëpunu me Arsim Bunjakun. O, të dja. E kemi shumë jaran edhe e ka bu një tekst. Hajde. Do me thonë... Hajde për hajrë ko. Ha që po ta lexoj. Shumë faleminderit. Gjithë je konë zotni, sytë janë për me pa, ku kom shku kom thonë si Sinani s'ka. Je vetëm si shok, po jo si njeri, që jeton për kangë edhe për dashni. Tash ky e ka menu këtë si duet. Sinani, ku do që jem shku, ku do që jem shku, si vlezër na kanë prit, thojshin erdhën këta dy prishtinalit. Ashtu si dikur njësoj edhe tash, të mirat e të këqijat ne i ndanim bashkë. Refreni Robi, shumë faleminderit, po ta them në sy, e pamundur është ty të mirat me t'i kthy. Sinani, Shumë faleminderit edhe mos me më thonë, ti i mirë ke mbet ashtu qysh je konë. Bravo, bravo. Bravo Arsim. Bravo Arsim. Për dy që Arsimin e përshëndesin se unë e kom konë t'mira për me Arsimin, Arsimi është një secilit, se është kur të përmensh dikon është mirë me përmend edhe tjerët. Qashtu është, po radhin më po, thash. Po, jo, po, po flas kështu, për shembull, të mos më harru se Kongët ma të mira i ndjeri Nexhi Krasniqi, po. Mi ka kushtu, për shembull, Naim Krasniqi, masnej Xhevdet Gashi. Bravo. Nuk mund shta mos mi përmend, mos përmend mo Ilir Berani që për Ilir Berani s'po flasim, po. Avni Çaili, Fatmir Muja, po. Kejt. Kem pas fat na me bashkëpunu me njerëz ma të mirë të këtij të këtij shekullit me e thonë, se dy shekuj i kem kalu në rrësisht jemi Kjo ka ndodhë pa plan, jemi taku me pi kafe, i kum tregu që pi filloj emisionin, kënë e ki, u, Sinanin e qëta në kne, bravo, bash mira në kne, a ke menu diçka, edhe atë na që kem të nejtë të rina, po, ajo kolegja jonë që ta, që ta përmeni, që ta ti mu veç du të me më thonë dikush. Po. Edhe unë si rastisht i thash, edhe ai i pari i lajmëru, se normal që Arsimi, arsimi, dhe më thonë, e dasht, duke dashta me dalë të arsimi, secili e ka specifikën e vet. Qashtu është. Atë çdo secili e ka Po për shta dhe një të suksesshëm tek mama, se s'kan bo ata kongë veç për mu, kanë bo për Robin, kanë bo për krejt, dhe me thonë. Thonë qysh me bo, veç ai tu na dit historinë edhe sa kena punu bashkë në këne, e kish bo, jo balade edhe, është, kjo më bo dhe pak më e shpejt, atë? Po, ma mirë është ma shpejt. Po. Apo knojmë, apo bojmë, apo shkojmë me rubrikën e hepsit. Kthehemi pas pak.